Mëngjesi për familjen Bajraktari zbardhi nën flakët e zjarrit, të cilat kishin kapluar shtëpinë e tyre. Pothuajse i gjithë ky objekt në rrugën Shaban Shala në Drenas, të cilën kjo familje kishte ndërtuar me shumë mund, është djegur mëngjesin e sajntës. Tet banorët e kësaj familjeje ishin brenda, teksa qytetarët nga jashtë po shenin tymin. E një nga banorët ishte mobilizuar për t'ju dalë në ndihmë familjes që gjendej brenda shtëpisë që po digjej. Ilir Lesrani tregon për të shtatë se si ndodhi e gjithë ngjarja. Fillimisht aty ka qenë minuti ka qenë i madh, duke parë zjarrin se ju shkoi ke drejtëri në dhomën e tyre. Pa hezitim kemi hyp shkallë përpjet, edhe i kemi evakuar, kemi lëshu në tokë, edhe kështu që nuk ka pas diçka rrezik më. Lesrani tregon se brenda shtëpisë kishte edhe fëmijë, por si ishte gjendja shëndetësore e të miturit që ky banore kishte shpëtuar? Kemi hyp në shkollë, kemi vazhduar dhe unë kam hyp e kam marrë atë fëmijën e vogël, e cili me një gjuhën gjermane, u mshtrengoi ki për trupit, edhe më theke danke, danke. Edhe atë kam kuptuar që janë mërgimtar, mos gabofsha. Fatmirësisht nuk ka viktima. Shpresoj që familjarët të gjejnë forcën, durimin dhe të përballojnë këtë sfidë. I menjëhershëm ishte reagimi i njësisë të zjarfikësve, të cilët shkuan në vendin e ngjarjes. Nga objekti që po digjej, zjarfikësit larguan 8 persona, të cilët shpëtuan pa lëndime nga ky incident, thot komandanti Afrim Gjeli. Ne si zjarfikësve, në bashkëpunim me policinë e Kosovës dhe zjarfikësit tjerë, siç janë zjarfikësit e Thraniklit, zjarfikësit e Skënderajit, kanë në asistencë. Në bashkëpunim kemi bën edhe përgjigjen e personave që kanë qenë të vendosur në katën e tretë. Po në mes tyne kanë qenë 8 persona, në mesin e tyne kanë qenë 2 persona të mitë, nën moshën 10 vjeçare. Akoma nuk dihet shkaktari i zjarrit, ndërsa sipas Gjelit dëmet materiale janë të konsiderueshme, ku veç shtëpisë edhe 3 vetura janë djegur.